Një ekip i posaçëm bëriti për të ndihmuar zyrtarët hawajan në identifikimin e viktimave të zjarreve masive që përfshin ishullin e Mauit, teksa numri i vdekjeve është ngjitur mbi 100 dhe 1300 persona të tjerë konsiderohen të humbur. Autoritetet ishullore kanë deklaruar se presin që bilanci i vdekjeve të rëndohet në ditët e ardhshme, pasi trupat të tjerë të pajet po rikuperohen në zonat më të prekura nga zjarret. Ndërkohë, skuadra të tjera të specializuara po punojnë për rikthimin e energjisë në Lahaina, qyteti me rreth 12.000 banorë u shkatrua tërësisht nga flakët. Dëgjova një kërcidhje që erdhi nga rruga tjetër, më një herë më pas dëgjova zhurmë elektrike. Theva kokën dhe parë se një kabel elektrik ishte rënë në tokë mbi një sipërfaqe bari duke lëshuar shkëndija, më një herë më pas ra zjarri. Korporata Hawajane e Elektricitetit po përballet me kritika për faktin se nuk i fiku implantet e energjisë kur ishin erërat e forta dhe as kur dhjetra shtylla filluan të binin. Një padi ligjore është ngritur në përpjekje për ta mbajtur kompaninë përgjegjëse për vdekjet. Padia citon dokumentet e vet institucionit që tregojnë se ai ishte i vetëdijshëm se fikja parandaluese e implanteve, sikurse ndodhi në Kaliforni, ishte një strategji efikase për të parandaluar zjarret, por ajo nuk veproi kurrë.